Prej kohësh Shqipëria ishte kursyer në mas të madhe nga tërmete me një fort shkatruese dhe me një kosto kaq të lartë njerëzore. Tërmeti magnitudës 6.4 ballë që goditi Shqipërinë pak dhirë 26 nëntori 2019 ishte më i fuqishmi prej dekadash. Shumë njerëz asje mbanin mend kur ka qenë herë fundit që toka që shkundur kaq dhunshëm, të tjerë nuk e kishin përjetuar kurrë. Ato lëkundje ishin apogeu një serie goditjesh të mëhershme në vite e të intensifikuara së fundmi, që profetizonin duket një gjë më të madhe, për masat e cilës do të bëheshin të qarta vetëm kur nisën të mbrinin lajme tragjike, jetës të humbura. Pastaj, pamjet filmike u shndërrua në dëshmin e agresisë natyrës, kur do që të bëhet e tillë dhe e pa fuqisë njerëzore për të ndaluar. Bilanci i vdekjeve rëndohej jo raorës pa mëshirë, duke sjell në mesin ton një tragjedi që derivon në ngjante e largët, a thua se s'do të mbrinte kurrë këtu tek ne. Por erdhi, psikologjia e frikës hodhi rrënjë shpejt, paniku përfshiu njerëzit e pamësuar me situata tilla. Ato që bëjnë tërmetin vdekjeprurës janë praktikisht ndërtesat të cilat bien mbi njerëzit. Një tërmet i kësaj magnitude, pa dyshim që mund të shkaktoj dëme të mëdha. Edhe ky rajon duket veçanërisht i goditur në ato struktura që janë të cënueshme nga lëkundjet e tërmetit. Historitë tronditëse të kësaj fatkeqësie të pllakosur mbi shqiptarët nuk ishin të pakta. Nuk ishte se si të mos këputej shpirti nga drama e Diana Meçaj Karanxhaj, 30 vjeçaria që adhuronte pikturën e që rezistoi për 16 orë nën gërmadhat që morën jetën së bijës 8 vjeçare. Gëzimi nxjerrjes së saj gjallë pas përpjekjeve të mëdha të forcave rënea nuk zgjati shumë. Stafeta ju dorzua bluzave të bardha, por në fund të Diana nuk e fitoi dot betejën me vdekjen. 30 vjeçaria që pak vite më parë kishte humbur të shoqin, ju bashkua kështu përjetësisht familje saj. Mbi 15 orë rezistoi Klement Çupi përpara se të mbyllte sytë për jetë. Shpresat ishin të mëdha se do të nxirrej gjallë prej rënojave në tuman. E kishin mbajtur me oksigjen, kishte kërkuar dhe cigare, por edhe pse u duk se dëshire e tij për jetën mund të triumfonte mbi atë copën e mallkuar të betonit që i kishte zënë gjymtyrët, nuk ndodhi kështu, nuk jetën, po pati edhe lajme të mira. Gjatë asaj dite gjëmëzez që zot të harrohet më, me 10 vetë u arritë të nxirreshin të gjallë nga gërmadhe. Betejë e punoi vetë shpëtimi dhe vullnetarëve për të shpëtuar sa më shumë jetë. Pati mjaft moment të triumfi, si që ishte aji të riut naturë si Klaj Dikjato, të blokuar prej 25 orësh. Fati ti, si që tha, ishte një dyshek që kishte rënë si për gjatë lëkundjeve, e që u shndrua praktikisht të një muroj për të, duke u provuar si një ndime vyër edhe për skuadrat e emergjensës që arritën të shohin mundimin e tyre, të shpërblehej në mënyrën më të mirë të mundshme. Me emocion të thellë u përjetua nga shqiptarët dhe shpëtimi i djalit të mitur në thuman, një histori e rrallë dashurie dhe vetmohimi. Voglushi është gjallë sot për shkak se gjyshja në momentin e lëkundjeve u hodhën mbi të duke mbrojtur me trupin e saj. Ajo vetë nuk ja doli dot, por me gjestin e saj u shndrua në një simbol të sakrificës. Rrëfenja tila mbijetese ka shumë në historinë e tërmeteve në përbot. I janë momentet rralla që lëshojnë rreze shpresë në ditë erta të një kombit shkatruar nga fatkeqësi të kësaj natyre. I tillë është ai foshnjave të mrekullisë si që një e gjithë bota, dhe të fjalë për më shumë se i dyzin të porsalindur ishë në Mexico City, të cilë të nëzorën në gjallë nga rënoja pas tërmetit shkatrimtar të 1995-ës. Lëkundjet e tokës aso kohë shkaktuan më shumë se 10.000 të vdekur. Kush mendonte se disa foshnja do të gjendeshin gjallë pas ditësh tëra të mbuluara nga pirje inertesh? Kje një zbulim befasues që i dha shpres një kombi thellësisht të shokuar. Disa prej bebeve mbeten me probleme fizike për gjatë gjithjetës, të tjerë dolën nga tërmeti i tmerrshëm pas një kërvishje. Shumicës nënat ju vranë nga muret e kolonat që shembeshin mbi to. Për këtë kategori do të kujdeseshin tezet, hallat, ungjit e gjyshrit. Tërmeti i magnitudës 8.1 goditi Mexico City në 19 shtatorin e vitit 85. Një ditë më vonë ajo pasua nga një pas lëkundje që në fakt ishte një tërmet i fuqishëm e vete, me i madhësi 7.5 në shkallë Richter. Ishte katastrofa me madhe natyrore prej dekada shtëra në qytetin me densin më të madhe të popullsisë në atë hemisferë.
Tërmet i parë shkundi nga themelet në orën 7:17 të mëngjesit, spitalin dhe dy maternitetet kryesore të qytetit, që përdoreshin më shumë ti nga banorët të varfër ti dhe ata të shtresës mesme. Numërin ndërtesave që u shembën në total atëherë ishte 400, me qindrave të humbën jetën, përfshirë këtu mjek, infermier, sanitare, pacient, nëna dhe fëmijë por salindu. Ekipe shpëtimi nga Franca, Shtetet e Bashkuara, vendet tjera të globit i shkuan në ndihmë punojshve vendas të emergjense vulletarve. Për ditë të tëra u grumua deri edhe me duar në kërkimin e të shpëruar për njerëzende të gjallë në Ngërmada. Spitali i fëmijëve ngjitur me General Hospital arriti për një arsye të paspardhur deri më tani të shpëtonte dëmeve të mëdha strukturore. 16 foshnja u nxorën gjallë prej aty, 14 nga cilët arritën të mbijetojnë. Viktimat e para u shpëtuan brenda disa orësh. Çudia ishte me atë që erdhi më pas. 7 deri në 8 ditë pas tërmetit apokaliptik, nga rroja të zirëshin ende foshnjat jetonin. Ishte papesueshme ajo që po ndodhte. Këta fëmijë merituan të quhen një mrekulli. Para ta u kujdes spitali, ai praktikisht i adaptoi ata. Në vitet e para u siguroi kujdes mjekësor dhe dentar fala. Ndihma patjetër nga qeveria që pagoi edhe për operacionet shumë të brendshme dhe rindërtuese për foshnja. Me parat e dhuruara nga individe grupe në Meksik dhe Europë, autoritetet spitalore krijuan një fond besimi, të ardhurat e cilit shkuan për ilaçe dhe shpenzime arsimi. Jeta për ta nuk qe lehtë, e as për shumë prej njerëzve që i ndihmuan. Tezja Claudio Rios sakrifikoi shumë për mbesën e saj, që ishte prej këtyre fëmijëve të mrekullueshëm, e të mrekullisë le të themi. Hortensa Hernandez ishte duke i dhënë gjithë vajzës kur ra tërmeti, punoi si dendimës i gjetën pas 4 ditësh në Ngërmada. Foshnjë si u emri Milagros Guadalupe. Milagros do të thotë mrekulli dhe Guadalupe nga emri i shejtores që mbron Meksikën. Nën buroja nuk lëviste dot. E vetmja gjë që Hortensia mundi të bënte për të bir, ishte t'i kalonte për shtymën e vetë sa për ta hidratuar dhe të lutej pa pushim që foshnja të shtonte. Dhe ashtu ndodhi vërtet. Përveç një dy gërvishjeve ndonjë mabiosje, Milagros nuk psoi asgjë. I me mëm ka të reguar se i kishte i kure dhe zori, nuk të rishte do. Në i moment kishte dëgjuar një qenë kërkimi që njëse të le, por ajo nuk arrinte të nëzirë të zë. Një grua tjetër e blokuar aty pranë thirri fort dhe punoj shte dëgjuan. Ata në fund më nëzori mua dhe në nëntime, por nuk e gjetën kur atë gruan tjetër. Një vajzë gjashtë mua që u gjetë një jetë 4 ditë pas shembjes e ndërtese në krye qytetin e Kenias, Nairobi. Si pas publikimit të shqip.com të cilit po i referohem, majnë e vitit 2013, i embjetuar unë zorë nga Ngërmadat e një fabriket shkatruar në Bangladesh, plot 17 dit pas i godina që këthyre në një Ngërmad. Janarin e 2010-ës një burë jetoj për 12 dit në rënojat e një godine të rafshuar nga tërmeti, që shkaktoj atje 200.000 të vdekur. A rasti më jenë zakon se më shëndosht a i një 20 vjeqare, në Kashmirin e administruar nga Pakistani. Zona u godit nga lëkundje të dhunshme sismike dhjetorin e vitit 2005, dhe gruaja u arriti të shpëtoi pas më shumë se 2 muajsh në Ngërmadat e shtëpisë vet. Kishte arritur të jeton të faluj të shiut dhe ushqimeve të kalbura që arrinte të tërhiqte, ndërsa vendi ku kishte ngecur ishte aq i ngushtë sa nuk lëviste dot. Edhe rasti i saj u cilësua një mrekulli. Faleminderit.